gjokës. Në këtë studio kam pasur emocione dhe bashkim zemrash në emisionin pa gjurmë. Mbrëmja e një nate më parë ka qenë një mbrëmje plot surpriza. Tre familje kanë mundur të mësojnë për fatin e familjarëve të tyre të humbur. Pas 15 vitesh nga humbja e 49 vjeçarit Ilir Gjoka, ai bëhet i gjallë. Pas kërkesës të SBI-s për të mësuar për fatin e babait, i humbur që në vitin 2004, Ilir Gjoka u gjet në Greqi, atje ku jeton në Kavalla dhe ka krijuar një tjetër familje. Ilir, kërkohesh te emisioni pa gjurmë. Në Report TV. E rëndësishme është që tani do lidhësh kontaktet me tre fëmijët në Shqipëri, kjo është më e rëndësishme sa ato videot, besoj. Do lidhem unë do iki në Shqipëri, kam punë ashtu në Bekam se nuk iki dot. Zoti Ilir, unë jam Ambra, vajza jote, që ti ke mohuar për vite më radhë dhe nuk e preferuar as që të na marrësh në telefon. Unë edhe mundem të fal, por është një Zot lart që do gjykoj. Dhe më beso, do vi një ditë që ti do e dëgjosh, do e kërkosh emrin tim, por do jetë shumë vonë. Unë të puth dhe të dua shumë sepse ti je babi im biologjik. Por kjo që po bën, realisht më beso, po më lëndon pa mas. Kërkesës së vëlla Muratit për gjetur motrën e tij. Kjo e fundit e zhdukur një javë më parë, ju përgjigj me ardhjën e saj në studion e Pagjurm. 24 vjeçaria nga Tirana ishte larguar drejt Kosovës, ndërsa rrëfeu peripecitë e jetës së saj, si një grua e dënuar në familjen e ish bashkëshortit. Kishte qenë ndonjëherë përpara si Dorela në Kosovë? Jo, asnjëherë në jetë. Po si u nisë, kush të priti? Ndoli një shoqe përpara. Ajo tha, nisu, nuk është problem, ti paguaj unë gjitha, nuk dua t'ja di fare se më sa mund të shkoj, tha, por ti nisu, të ndihmosh familjen tënde. Nuk të dhimë s'djali? Me shpirt mu më shëdhimë sa i fmi. Keni bërë një jetë vështirë dhe pse jeni 24 vjeçare. Çfarë po ndodh me ju, si Dorela? Jeni në një proces gjyqësor, po shkoni drejt divorcit. Po. Jeni e dhunuar, keni qenë e dhunuar. Nga kush? Jeni dhunuar. Ja ish bashkëshorti. Thirrjes për ndihmë dy ditë më parë në Pagjurm, në kërkim të 14 vjeçarit Kristian Doi, zhdukur që më datë 22 dhjetor, ju përgjigjen një lumë telefonatash që lokalizuan vendodhjen e të miturit në Shkodër. Uniformat blu të qytetit kanë mundur të identifikojnë 14 vjeçarin edhe ta kthejnë pranë familjes. Stafi Pagjurm ndjehet i lumtur që mundi ta hiqte nga skeda e të humburve edhe 14 vjeçarin nga Lezhë, i cili u gjet shëndoshë mirë. Me Kristiani është bashkuar me familjarët e ti dhe ky ka qenë një lajm mjaft i mirë, pasi ata e kishin humbur shpresën. Ku keni qëndruar gjatë këtyre ditëve? Në Shkodër, në një makinë të prishur. Të dashur miq, do t'i themë regjis të eqin në këto momente pasaportën e si Dorela Tafaj, pasi nuk është më e humbur, e kam këtu në studio. Do t'a heqë edhe foton e ti nga skenografia, pasi ky mitur është këthyër në familje dhe uroj dhe shpresoj mos largohet më nga familja. Më duhet t'a heqë në këto momente edhe foton e babaj tuaj, e kemi në këto studio. Zdo qëndroj më. Misioni vazhdonë. Stafi Pagjurm vion kërkimet për të tjerë të humbur, me një mbështetje të madhe dhe nga bashkëpunëtori qytetarë në Barbotën, që bëhen pjesë e një qëllimi të përbashkët, atë të afrisë me familjet në historitë shqiptare. Në ndishtë një gjdo ditë ora 19 edhe të martë në një transmitim të gjatë, ora 20:30.